një dietar i madh quaj Ibrahim ibn Edhem. Edhe njerëzit me drejt ishte duke dhënë mësim në xhami, edhe i vinë duke ju ankuar për diçka. I thojnë, kemi një problem të madh. Për këtë grup njerëzish, jo të gjithë njerëz. Tha, çfarë keni? Tha, po i bëjmë dua Allahut madhnushëm, përgjigjes po gjejmë. Musliman. Po i bëjmë Allahut madhnushëm, lutje, përgjigjes ka. Tha, po, se ju mungojnë gjërat themelore. Ato thoshin jemi musliman. Tha, na shpjegot lutem. Tha, po ja u shpjegoj atëherë pse lutjet që ju kanë pranuar deri sot, dhe në qofë se ju vazhdojnë i këshu, zot ju pranojnë asjerë. Tha, po çfarë na mungon? Tha, thoni, po besojmë zot, e bindjen dajtis po boni. Tha, thoni që po lexoni Kur'anin famlart, atë s'po e zbatoni. Po thoni që e duam pejgamberin alejselam, rrugën e tij s'po e ndiqni. Po thoni, tha, që vdekja është hak e vërtet, pregatitje për të s'po bëni. Po thoni që na pret në botën tjetër xheneti, veprat mira s'po veproni. Po thoni që zjarri i xhenemit është vend qëndrimi dhe vend banimi më i keq, veprat e këqija i keni me shumicë. Çdo ditë, tha, po ju ndodh që po shikoni apo po e përcillni një xhenaze, dhe sa po ikni nga varrezat, vazhdoni t'jeni po i soj s'po merrni mësim. Dhe një keqe madhe, tha, e fundit po ja u them, të gjithë ju po merreni me tmetat e tjerëve, keni harruar tmetat e juja, dhe kjo gjë sa vjen do t'u shkatërrojë më shumë. Sa të vazhdoni, tha, kështu, Zoti kështu do vazhdojë.